vështrimet ndodhin kryesisht në vendet rurale për shkak të daljes së ujit nga shtretit e lumenjve, të cilët kohëve të fundit apo të themi që nga mbas lufta janë degraduar maksimalisht janë degraduar duke nxjerrë shavur nga ata lumenj, pastaj fuzja gjësendeve të ndryshme në lumenjve proca, këto janë disa faktorë të cilët bëjnë që kur të bjen shijimi i rendur ujit e del jashtë lumenjve të shkaktojë vështrime, ndërsa në vendet apo në qytetet të ndryshme apo në vendet të mund të kenë vështrime për shkak të infrastrukturës nëntoksore, pra ujësillësit dhe rrjetit të kanalizimit.